Mirëmbrëma të gjithëve. Jemi këtu në linjën e Partisë Demokratike. 24 orë, më pak se 24 orë nga dita primare dhe kur antarësia e Tiranës shprehu me votë për herë të parë dëshirën e saj se kë do të donte kandidat për zgjedhjet vendore Bashkisë Tiranë. Dhe në respekt votës antarësisë jemi këtu që flasim, duke falenderuar çdo votues, çdo komisioner, çdo numërues, çdo vëzhgues dhe çdo organizues për një proces i cili shkoi nga fillimi deri në fund pas një vërejtje, i cili u numërua me transparencë plot brenda një kohe shumë të shkurtër. Duhet të theksoj që nga fillimi i këtij procesi kam qenë gjithmonë i bindur që ishte antarësia ajo që duhet shprehej dhe nuk duhet të kaloj nga vota e simpatizantëve, edhe pse kam pasur vërejtje për këtë. Kam qenë gjithmonë i bindur që ishte antarësia ajo që duhet kishte rolin kryesor. Dhe kështu që di antarësia foli. Foli në favor të kandidatit këtu pra me, zotit Belind Këlliçi, djali i shkëlqyer, bashkëshorti i devotshëm. Ju e njihni nga ana politike shumë mirë, kështu që më shumë nuk do të shprehem. Ju kam dalë zot që sido që të shkonte do të isha në krah kandidatit apo të kandidatës. Në këtë rast kandidatët, që do gëzonte votën e shumicës antarësisë. Dhe kjo është shenja e parë e qytetarisë. Të njohësh votën, ta kuptosh atë, ta lexosh atë si duhet dhe të shprehesh për saj. Falenderoj gjithkënd që më kam mbështetur, ka qenë një kënaqësi e madhe të punoj me ju dhe do vazhdojmë punoj me ju përkundrejt fitores datës 14 maj 2023. Faleminderit.